megat e hipermarketive të milloj të bëje vetë në Shqipëri dhe më i madhi në rajon, vazhdojnë me surprizat e radhës me rastin e festave të fund vitit. Megatek ka përzjedhur 10 klientët më të mirë të vitit 2012, duke ju dhënë një çmim special të dhurat prej 30.000 lekësh të reja për të bërë blerje të reja në Megatek. Përzgjedhja e klientëve u bë direkt nga sistemi kompjuterik duke ju referuar blerjeve të regjistruara nëpërmjet kartës së klientit. Kjo kartë ofron jo vetëm ulje në blerjet gjatë vitit, por edhe jep mundësinë për të qenë një ndër 10 klientët special të vitit. I pranishëm në ceremoninë festive, presidenti Megatek Dionis Teqa ka falendëruar klientët dhe i ka dhuruar secilit një kupon për katës. Pra këtë vit ne shtuam gamën e artikujve në rreth 40.000, pra rreth 4.000 artikuj më shumë se sa në vitin e parë. Gjithashtu kishim një larmi produktesh me dizenjo të bukra dhe produkte shumë cilësore, të garantuara në përgjithësi. Ky vit që vjen do të na shpyjë që të bëjmë përsëri të njëjtën gjë, pra ne kemi planifikuar që të rrisim në rreth 3.000 artikuj të tjerë deri nga muaji shtator i vitit 2013. Dhe sigurisht një nga pikat tona më kryesore është cilësia, dizenjo dhe çmimi konkurues në tregun shqiptar. Në listën e klientëve special dallohen figura të njohura si këngëtarja Rovena Dilo dhe regjizori Altin Basha. Megateku përmbush një mori kërkesash të njeriu dhe sidomos të blerës, atë që do ta konsumoj paranë dhe jo ta mbaj. Që ditën e parë që kam ardhur më ka pëlqyer për mënyrën si është vendosur, për shërbimin që ofron, për mallat që ofron dhe mbi të gjitha për çmimet e mira që ka. Megatek vazhdon ofertat për produkte të ndryshme të cilat do të arrijnë pikën kulmore në tre-vjetorin e Megatek, më datën 29 dhjetore deri në fund të vitit me ulje deri në 50%.